Është thyer. Edhe mirë që ka thy. Thyer, Ka shumë nervozitësi. është thyer. Ka qenë super agresiv, agresiviteti nuk lejohet. A ke ti? Jo, si isha po. Po në sy e shisha, si që aty. Po unë ja njoh shikimin aty. Edhe kështu ka dosë shumë. Edhe kështu ka dosë shumë. Po s'ka Ata janë mbledh po krejt. nuk ka lënë gjë pa prekur, më. Nuk ka lënë gjë pa prekur, moral, karakter, zot, familje. Ndëgjon, gjithmonë ndodh edhe bohet llogaria përfundimtare. Mledhen krejt pikt, DBP. Do të thoni treti i zarfi zis, Bega. I dyti më. I dyti. I dyti. A, i dyti s'u konë me zarf zi. Jo. A, të kjo të ka maro. Unë, Edhe Ah, në ja, këtë fal, pikë të fal. lojës, Se më konë fajtor, në këtë unë. pikë të lojës ka më unë fajtor. paralajmërime, tani ka ec, dil matan. Ja, kjo ftë edhe kjo paralajmërim. Ja, s'ka më. Po s'ka më kohë për të paralajmëruar. Dulën fjalët e mia, armiku ma i madh i njerit është? Vetvetja. Grazie mille. Ti, ma herë tiva të fol me lapin, që ti fol sot shumë logjik, shumë mirë. Vallaj që shka po tham, aty shumë je gabim. Aty shumë gabim. A, jo, unë jam të fol të jo, tri sene ja kam. Fal. Mos u ba lëtar, ke fret lej. Punën e sajna kam brojt këta, edhe jam gjujt për me brojt këta. Punën e dytë, për ofendime fe të kam brojt ty, tha shqiptarët janë shumë lojal, veç pa në fair Me play. mu e ka bo. Edhe punën e tretë, ta gjallë që ja ka thy, i thash shumë gabim i reagu. Më fal. Dojni, vllavi jam Ka senet, mundësi luj veç edhe fair play. Ka mundësi edhe mallkimin që e ka bo. Edhe mirë e për ka fe do të kam që- brojt ty. Shqiptarët janë fe shumë lojal. Jera me një format ku puqona ndalur rrepsisht. E me mallkim. Amo më luta, ju lës si shok, Një si lojtar. gabim, ma i Puni vogël veç me një prej fair play. qindra mija Edhe ty persona. të brojta se tu gjujt me Kupton janë sponsore nuk me e portokalli. Një gabim, një fjalë e teprume, lëndon qindra mija persona jashtë. Inkuadru dhe vetë veten. A jemi të qartë? Çdo fjalë e keqe dhe me tendencioze dhe e poshtruese dhe e patolerueshme nuk prek vetëm neve mbrenda, prek dhe qindra njerëz për shembull, 100%. qoftë në aspektin fetar, qoftë në aspektin e moralit, qoftë në aspektin familjar. Bravo. Ti prek familje, ti prek njerëz. Bravo. Kush do që e bën prej neve? Bravo. Edhe nuk përmenet. Mo të lutem, nuk ka justifikim për këto tre kategori. Dhe i kuadru për shembull dhe dhunën. Këto janë katër kategori që edhe nuk duhet me i menu e lene mo me i vepru. Më fal, gabime mrenda lojës, llogariten gjana tjera. Këto janë për te lojës. Gjami i ke... Gjami u thyma, më. Kur e kemi marrë, do me thonë, Sy do që mi doli të i ditë rregullat cilat janë. Dhe duhet zbatu rregullat. Unë menoj që Gjami që e thaj, e thaj një shumë agresiv, edhe i thash. Thash shumë i kido, shumë kido thash keq Gjami ka mujt në sy me na folur. Klodi, i thash shumë i tu do keq të të Gjami, thash shumë i kon agresiv, thash po di, tha burr. Po bajmë foto. Na bëj shumë ajgare me Londrën, kina hi live, kinse. Po na hinem live. Po. Edhe tash me Berin Telerina, tash me dallavergjin më të madhin edhe i afroheshin mali, to mos e bë foto. Të na janë, na janë, s'di çfarë nisi të më thonë mu, te... Me ofendimet e veta. Po, e zani ku thirë, nuk di çka thoj, këte e Klodi ku thirë e zani, s'di çka përmente. Jo, mu më tha që unë e shaj e zanin. Prej zotin, qa si qet goja një... Gjami ke e finale. A e keni rrejt dy herë që po fol me të, sot të përmu mi drejt fjalë kishe i kupton diçka tjetër. Prezent. Edhe Klodi, Lodrim, a doni mi kallëzu sipas psikologjisë teme? Jo. Qofse edhe këta kanë kuptu një sen, na duhet me mbrojt mo se ky nuk ka të pos mo limit, edhe duhet me reagu. Se limiti këty, ky, do më thonë, ky në të ardhmen, edhe një javë çmosin është ta kish bo, kjo është paralajmërim. Jo paralajmërim, kjo është ndalesë. Ndalesë, pa. Si kur ajo peçati i kuq pasosh. Që to e kuptoj edhe shta. Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. Me çaj ke lodër me pushu shumë. Çaj, ç'do ka limiti? Jo, aty shkaj ke kjo. Edhe pse Jo. pa është me çaj ke lodër sa do Jo, jo. Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. E kanë kuptu sot se me lon hala ma gjatë, mundet me ndodhur ma shumë. Edhe ka thonë stop. Me kohë. Po lutem unë kërcënoj me prapë jashtë? Stop. Prap. Jemi në njerëz. Po këti kanë kamerë, s'ki shka fshet. Kështu që është kjo sa një mirë Big Brother se jo më tha, jo s'më tha keq. Sa morëm me cigare dje? 30. Apo të shi deri dalë? A ki pa një njeri se don me morë të në shkollë, e paralajmëron se na ka folë një burrë fëmijëve, na ka ndodhur neve në Zvicër. No, no, Në shkolla paralajmëron. Tash pe kuptoj çfarë po E dyta herë ka folë, dy herë shkojnë e morrin. Nuk kanë marrë për krejt, kështu që ato që kanë pas ne i kanë ndarë treve. U dash me lanë, se s'ka pas më E sot na kanë pru S'ka pas shans kush me lanë. Sot është stërtepru me keqardhje, po, mama sot ka eskalu, jo ka eskalu, sot o bo e pabomja. Sot o bo e pabomja, këto se toleron kërkush. Unë besoj se- besoj se- Heq, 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 heq. Enough. Hajde pas besën. Stop, stop. Që aty po ma rrokë shta ashtu? Anë psikologji. Ju në thash. Bro, a di shka kjo e lodre, kjo di. Për mu nalë mos e kanë kuptu se mos ka një mish. Po, më ky kaloj çdo limit të Unë mundshëm. dje që më kap karritë, Preti që pak. shkret mëre. Preti që pak. Apo gjomën e thaj shumë. Preti që pak. A ke që aty? Po i A thash ke që tani, aty? pa, Ai e thej, ai nuk e mor, nuk e thej tu e hek, ai e thej me dur. dur edhe syti kallzoj shumë Po, agresiv. ai nuk e thej që e mor tu na ngrëniv, ai e thej me qëllim, do me thonë me e thej, e thej o E vlla. thaj edhe këshiri shumë agresiv. Po, nuk është që na tu janë ngre e thej, ajo jo, ai na thej në dorë, kështu, bum. Edhe kur futën në gjonë. Mos e mbani foto jo mu. Se qa mi qizoj, jo, kira i tha mi qizoj. Po, po, mi nëqizajshe. Po, mund tha. E si e folur sy kamerë. Mi qizoj. Po qatë sende ja thash, thash e këtu i rrethu me kamera. Jo, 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 që aty ka shumë agresiv në sy, o klo, lodre. O, jo, jo, pa i do më viktimizu, se jo, jo, jo. Nuk është budall që lum budall. Thaj gjomën. A, kusho ky, a. Ky është shumë i lehtë me manipulue kështu, po që të sene që i thët, që e luj këtë në makini shpërla trunin, jo, se Pse, për sene që i rave pishmonit i bone tash apet dhe tish mazi. Masi ta pas kanë shpërla trunin Benita e llodo që thëshin Shpërla kush truni, gajt, Që 44 llodo që e ka pas një impact negativ e ka pas. As këto s'bë me muhu. Edhe Ludo, o shumë i lumtur se Ludo prapja ka kallzu vendin. Ludo, për ndryshe ti vetë se njesh që janë nxjerr njerëzve anën e keqe. Po jo, fakt. Është fakt ky sen, edhe Ta me kam Edin e nxjerrë ki edhe bo ty. senin e njëjtë. Ta kam nxjerrë edhe Edhe me Edin e ki bo senin e njëjtë. Edi, Jo, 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 me, me- me kështu Edi me këta që ka bo, e ju? No, jo, no, me no, godita vetë me se po nota. them se ti, ti Jo. do të thonë i shty njerëz kështu mu bo ma tash për Faktikisht ma Edi veç tegër. ka fol, A më a, po. a Labinuti jo tu e praktikua, ca tu e vepru. Amo edhe me këta me kohë, me ditë për ditë. Hajt Edi ka thënë diçka për publikun, po kë... O, të pjesa Edhe Edi ka pasë edhe vetë. A Edi, po qa Po jo. pa, me po të formaj, ti nga ti. Po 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 të formaj si ti. Po për Ludo, po ti për një men njerëzve janë nxjerr këtë anën kështu ma... Po s'ka i ka fola pi fillimit të konë që të me ju më ofendime. Se po fol pa lidhe bre, po pa i O, lodre. që të sao, jo për Edi labin. u kanë lule. Jo Me për ju po labin. po për për lapin, unë ja kam zërë lapin anën e keqe. Ai pi fillimit të nësot që Që ja po. shtyn ti njerëz, mu bo kështu ma tegër e mi... Zori një fjalë më Ti po thot lapit, unë ja kam zërë. Jo, bre, mos e Që i shtyn, i shtyn. Jo, jo, ky, ky, ky para s'më ardh Ludo ko një njëjti. Lapi? Po de? Po, mëre. Sa faleminderit. A mos e Jo, kam jo, shtyun. po edhe që i shtyn, i Labi shtyn. është vesh që ashtu, o vlla. A, është ashtu, Ky bre, Është është. tash në përgjithësi që njihet Ky është se e labi edhe ceka dhe pikë. Edi. Pikë, qa Po është? kjo kom para se më ardh Ludo kështu. Po Ludo ju fryn njerëzve për mjau. Po ka e bën debat, është ti të se. Ti ki fri, mu ka qytë mu një muj, dy javë ditë. Kryt ma ka. Jo, jo, për dy ditë e ka kry me ty. Qa? 5 ditë, ditë për ditë mu ka qytë. Unë jam për sheh. Tani, bravo. Po, po, unë në Prime jam shumë krenar me veten se në Prime ja kam kallzu publikut se qyre nej me ta, po mendimet A më pasha zotën sa herë i kom fol, njës disa herë ja kom përsërit, thash po, pa ofendime, pa bullizime, mos i prek. A din, i kom thonë, bëni kështu, po mos i ofendo, mos i bullizo, pa shak madhin zot. Non stop ja kom Pa i përsërit buka, që po, sen. pa. Pa ofendime, pa Ej, ofendime, pa pa ofendime, folën e bën debat kur, kështu ja bëjsha. Vjen dark, po të njëjtën gjë. Ej, Kur e ka mundësinë, debat. Pa folën e kur, e disa duhun e shqiptari. Jo, Sa ke thonë, tha, Kosovë, tha, o, marrë, o, s'ban kur me investu. Atë qarë kur se kam thonë. Unë i pari me mujtë investoj në Kosovë. Kush ja bën, ja bën vetit. Edhe nuk po du me diskutu në muhabetin atim se më më keni lodh. Hiç s'më intereson. Ti, ti, që shka po tash ka ndodhë ti, se Unë e e shoh ki mësu timin që tem. me lujt, ti ki me marrë Kush ja bën, zarfin ja e bën zi, vetit. premten, Unë prej fillimit se e ki kom mësu thonë qysh me lujt. kujdes, goja, goja, Apo, goja, a- a do të tham një veprimet. këshill, si shok. Jo si lojtar. Pa dashur, pa i pagu shumë Mos e te pra. A, e, Shpanjoll të thojnë, kalma. Sin win, sin lose. Ta, dhe shka banë këtë ashti? Skra dedi, e fshin. Ta është e qetë tha këto kjo. Qëre, tek jolla ti heki. Prapë është e njëjta, forma e njëjtë. Ja shti gishta në sy. Praktike. Ja shti gishtin gojë. Atë forma e njajtë. E leo. Ej, kush po ma qet një... Luda, po ma qet një kafe? Çfarë? Espresso. Priton? Labi, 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 mos... Pse, bre... A peshe, gjithmonë fol pa lidhje ti. Çokolata. Hac, mare. Benita pi çokolata. Benita nuk pi Orë zorë sigareta. vizita kam thonë këtu besën, që e lojtari fort. Se e lojtari fort. Na ka nejtë edhe dy javë ditë, mu la qupa qupa, Ludo. me debatu me klas, me edukat. Labi quhet Ludo ka ofendon. se ma qit puni ha. Labi, Çokolata. Blagë, E blagë. dyta me fundit. M'duket. O, Llapësh llupa. Ajo mundet me kanë edhe për juve dyve. Mos të harrojnë anima. Për se ki ty. Ej, Londër, Klodi. Ajo mundet, zarë fizik mundet me qenë edhe për juve që keni bërë dje dhumë. Po. Dum dum. Edhe ti dum dum. Shplakat mos. A mja nisa ashtu duhet me dalë Klodi. O, kuq. Ku kena herët. Ma ka shty pak. E dyta për fundit. Grob. Që ma bune grob dje. Që i- Po, a di që s'kum bo? Edhe mu... Ta na s'kum bo që... A mo a e vrejtë shoqërinë e vërtet? Po kush ta sa Doli po llut do kemi shok. bukur. Qysh munojnë me marrë merita pa lidhje njerëz. Pasha zotin halal i kohë. Mu ma bani Hygerta në sy mërë direkt. Elona u kanë fjalë. Ja, Elio, Ma ka ba Hygerta me sy direkt që jeni të fol. Ama unë nëse isha vënu... Pasha Pa zotin. parasysh, ti pa e pa me sy të tu, qysh po beson? Dosh me shku me pa. Kjo më u kanë të nxjerr shpatën. Ama Oh, Hygerta... fake, fake. Është fake. Fake je, fake Ama je, Hygerta... fake. Nëse Je ish fake. vanu Klodi Je fake. 5 minuta në shansë kish pas me pa shku me kqyr. A e pa për ina, se pa për ina. Se Lëndrimi e ka zemrën e mirë shumë. Ka rëndë, si që kum ke vrasë, se gjithë ti ke thonë Na, jetë na, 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 betohem, unë isha Goca fshef e këti Big Brother. E, shumë, shumë pasha zotin. Ti, edhe ti jeni të tregu shumë të poshtër. Aspa. Shumë të poshtër. Teq. Pasha zotin po bëj ai gore. Jo, shumë e poshtër jeni të tregu, besom. Okej, vazhdo. Lëndrimi është në goca ma fshefta veç një ditë e shifni. Vallaj, veç gacë më sheftë jam. Uf, Jo, ka jepi pasha ja. zote. Oh, ku, ku për mu. U, ta kam zbuluar ty karakterin. Unë e zbuj pe atyne problemeve. Ja, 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 ja. Ich habe keine Worte. Ich hab nix kein Worte. Pse është kështu jeta? Harrot ky moment. Ai pe Londër rri për një konë. Skrab mami. Ti s'ke këtu vazhdim të krejt loje, ti po Krye mami. O, blajman, a p'na lëshon kongën e qasaj, tren që e ka qitë. Old school. Çka doj, konkret një gjithë çka doj. Në pa ta shuaj. Nga ato që vendosa. Që është seks mashkull. o. Kush? Londra, Qa po that? një seks mashkull. Mos fol ashtu pa lidhje se mendon se po më. E, Benit, Jo, nuk po. Ba. Ratatata, ai. U të prove dhe më burë ka kushe. Po se kozon pse më kesh. Dja sa kam kesh me ta. Vaj malë që jena i konë. Ej, A, me fustani. po në me humorin e ki ka njerë shumë më pëlqen. As ka njerë e ki katastrofë. Si të mos dje me fustan ta. Edhe sa më qap ka në Benita, vokte. si t'ja përmeni në emrin Lëndrimi e ke humorin fantastik. Me shkur bëhet punë për do të vëmendje qa saj. të për mu? O, zot. Klodi, po ndryshe je dukat, je flori. O dukat, o dukat, jam e fat. Gati, Je yll. O.